Përgatitet de Emilia Kolici. E nderuar zonja kryetare, të dashur koleg, që në kryet e erës më duhet të theksoj se ashtu si në 9 dhjetor 2022, në deklaratën e bordit të drejtorve, edhe më herët në tetor të vitit 2021, në misionin vlerësues në vendin ton, Fondi Monetar Ndërkombëtar ka theksuar se, citoj, duhet rritur cilësia dhe transparenca në shpenzime dhe të ardhurat publike. Forcimi besueshmërisë së buxhetit do të ndihmojë në ruajtjen e besimit në treg dhe do të mbulojë të ulura kostot e uamarrjes. Ndryshimet që lidhen me ligjin e buxhetit duhet të bëhen përmes procedurave normale të parlamentit. Përdorimi akteve normative për të ndryshuar buxhetin brenda vitit duhet të ndërpritet. Përfundon rekomandimi Fondit Monetar Ndërkombëtar. Por ju, asnjë nga këto këshilla të vjera të FMN-s nuk keni zbatuar deri më sot. Sa ere keni ndryshuar buxhetin me akte normative vetëm këtë vit? Besoj 4 era apo dhe më shumë. Nuk ka kaluar veç se një muaj nga miratimi i buxhetit për vitin 2023 që realizuat në kuvend me votat tuaja. Dhe prap ju e ndryshoni buxhetin në zëra që duhet të planifikoheshin në buxhetin për vitin 2023, duke dëshmuar këtu kështu një politik të jetë papërgjeshme të qeverisjes përmes aktesh normative. Përmes vendimarrjes të përkohshme 4 mujore, krejt në të kundërt me udhëzimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe parimeve më të mira të mirëqeverisjes publike të OECD-s, duke e quar në këtë mënyrë buxhetin e shqiptarëve në pikën më të ulët të kredibilitetit të tij në këto 30 vite. Ju duhet të pohoni, duhet jeni të sinqertë që të ardhurat tatimore shtesë prej mbi 5 miliard lek për këtë vit janë në shumicën dërmuese të tyre rezultati i rritjes së çmimeve dhe jo i përmirësimit të administrimit tatimor apo i rritjes ekonomike, sikurse e keni më kohë ta interpretoni. E si mund të jenë të ardhurat nga TVSH në rritje në një periudhë kur konsumi ka rënë për shkak të shtrejtimit të jetesës së shqiptarëve, përveç se për shkak të çmimeve më të larta dhe inflacionit? Vet akti normativ numër 17 që ju keni përgatitur, ju denoncon fuqishëm 25.2 miliard lek investime publike dhe shpenzime të tjera të pak kryera, duke rënduar dhe mohuar mundësit për zhvillim ekonomisë shqiptare. Më së paku, kjo tregon për një keq planifikim nga ana juaj. Ju një pjesë të mirë të këtyre akteve, të këtyre fondeve, me këtë akt po i kanalizoni në investime të pastuduara, apo në investime të cilat duhet të planifikoheshin për 2023-in. Jepni 2 miliard lek për korporatën shqiptare të investimeve. Në një kohë, këto e theksoj duhet t'i kishit planifikuar në buxhetin e vitit 2023. Jepni 2 miliard lek dhe për korporatën, për aviacionin civil, ndërkohë që kjo struktur ka fondet e veta dhe të ardhurat e veta, si dhe nuk ndodhet në proces të kryerjes një investimi madhor në infrastrukturën aeroportuale. Kërkoni mobilizim të konsiderueshëm vlerash monetare, rreth 1.2 miliard lek për një strukturë shtetërore si Alpgaz, pa paraqitur asnjë garanci të investimeve konkrete të kompanive prestigjioze ndërkombëtare të fushës në procesin e gazifikimit të vendit, por vetëm nga një interesim paraprak dhe pa dokumentuar mirë i tyre. Ky akt normativ, edhe pse në pjesën teknike të tij, Ministria e Financave dhe Ekonomisë është përpjekur të ruaj të paktën në aparencë disa kritere profesionale të buxhetimit modern publik, nuk përfaqëson asgjë tjetër veç se një rishpërndarje fondesh buxhetore mbi kritere tërësisht politike dhe klienteliste. Akti nuk reflekton në asnjë zë të ndryshuar të buxhetit rënjen e të ardhurave të disponueshme të familjeve, rënjen e konsumit, nga dalësimin e prodhimit, mbylljen e bizneseve dhe rritjen dramatikisht të numrit të shqiptarve që emigron. Ky akt normativ nuk e orienton buxhetin e shtetit për nga qytetari, për nga nevojat parsore të familjes shqiptare dhe të ekonomisë shqiptare. Në këtë drejtim, ai përfaqëson një shpërdorim të mundësive të krijuara në buxhetin e shtetit nga suficiti të ardhurave buxhetore për shkak të rritjes së çmimeve. Në veçanti, rritja e paralajmëruar e kostos në sektorin e ushqimit, rritja e çmimeve të mallrave bujqësore dhe pengesat e transportit kanë çuar në rritje më të lartë vjetore të çmimeve ushqimore në mbi 3 dekada dhe në rritje më të lartë vjetore të çmimeve të ushqimeve që nga fillimi i vitit 90, i fillimi i viteve 1990. Rritja e çmimeve botërore të ushqimeve për prodhuesit po krijon pasiguri dhe po shkakton shqetësime mes qytetarëve. Tashmë kjo situatë në tregun shqiptar është reflektuar nga ulja e kërkesës konsumatore dhe nga rënja e besimit në ekonomi.
Qytetarët në Shqipëri po përjetojnë rritje edhe më të larta të çmimeve ushqimore për shkak të varfërisë më të madhe nga importi ushqimeve. Përcjellja, përçimi i efektit nga çmimet e prodhimit tek çmimet e konsumit është më i madh për ekonominë tonë sesa për vendet e rajonit për arsye të dobësive që ka tregu shqiptar. Ndërkohë, ndër grupet sociale më të prekura nga efekti inflacionit janë kategoritë e individëve dhe familjeve me të ardhurat të ulta, sepse ky nivel i konsumatorëve zakonisht shpenzon një pjesë relativisht të madhe të të ardhurat të tyre për ushqim e pije gjatë buxhetit mujor. Është e llogaritur nga Instati rreth 45.3% e tyre dhe natyrisht për këto nevojiten fonde shtesë. Këtë shtesë të provuar dhe të domosdoshme, fondesh duhet të adresojnë dhe të përfshinë në paketa të reja të mbrojtjes sociale, aktet normative të qeverisë, nëse qeveria do të nisë nga dëshira dhe vullneti për të ndihmuar qytetarët dhe këto shtresa në nevojë. Mirë po, aktet e mbashëm normativ dhe ky akt i fundit nuk bëjnë asgjë për të përballuar kostot e rritura të jetesës për shumicën e familjeve shqiptare. Dhe ky është një gabim i madh, një moskuptim i madh që ju si qeveri nuk po kuptoni realitetet e reja politike të Shqipërisë në këto vite. Akti normativ në fakt e vendos parlamentin për ballë faktit të kryer. A mund të ndiqe një rrugë më normale? Po, natyrisht, duhet të vinte në formën e projektligjit të ndryshimeve në buqet dhe ne të diskutonim, të kishim mundësi të jepnim propozimet tona. Unë po ju jap një shembull të thjesht se si mund të përmirësoje kjo rishpërndarja e fondeve, duke kaluar 10 miliard lek të ardhura suficit të buxhetit në zërat e më poshtëm. 3 miliard lek të shkojnë në financimin e paketës së tretë të mbrojtjes sociale, më gjithë përfshirëse, me pagesa të drejtë për drejta ndaj qytetarëve më vulnerabël, si pensionistët e kryefamiliarët e familjeve me asistencë sociale dhe studentëve, sikurse e ka Kosova. Por ju tregojeni kaq cinik në këtë akt sa ju thoni fondi i paketës i mbështetjes sociale nuk është realizuar me 1.88 miliard lek. E dyta, 3 miliard lek të shkojnë për vitin për pagesat e ish pronarve, për të zbutur sa do pak pa drejtësi sociale në vënd dhe për të vazhduar dëmshpërblimin real financiar të tyre. Po ju... Vazhdon seanca plenare në Kuvendin e Shqipërisë, ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.